Presidentit në vendin e ngjarjes? Po, aktualisht, po sa ndrosh turni, ne e minim turnin, unë në gjithë shokët e mi. Dhe momentin që ka bërë shpërthimin, akoma nuk ishim ndërruar se të ne nuk ka një organizim të plot, sepse ne kemi një repart që gjarë fiks dhe makinat ndodhen në për repartet tjera. E kupton? Dhe na pasojat në shpërthimi që u bëjë, një shpërthim që i kanë, të gjithë ikën punëtorët dhe ne në thoshin këthe unë i mbrapa kur shkoni. Dhe ne kemi vajtë në vend gjarje, në kemë e vratë, kemi luftuar me zjarin ne dhe punëtorët e objektit që quet objekti nëmër 3. Qëfar ndodhi, nga erdi shpërthimi? Ne vetëm të gjuam zhurmën dhe flakën. Po. Një zhurme pa parë, një shpërthimi pa parë dhe flake pa parë. Dhe filluam të luftonim me shkum dhe personat e objektit, punëtor dhe objektit që ishin viktima dhe 4-5 punojës të tjerë, ata ishin sa do të djehur luftuan së bashku me ne, kurse të tjerët nuk pa njeri, vetëm kur mbaroi flaka, erdhen shumë e shumë të tjerë. Erën dhe zjarëfikësit tanë që ishin në shpi, luftuan bashkë me ne të gjithë, e uftuan, dhe mbrojtëm shumë jeta njerëzish e komunitetin e Madhakastrës, se po të ndodhë një shpërthim të reaktorët, do ishte bërë një katastrofe pa parë. Si katastrofe? Katastrofe në qytetë? Po dhe në qytetë. Po dhe në qytetë. Afër reaktorëve ka qenë. Po. Faleminderit, zoti Lazar, shpresoj që mos kemi. Jo, kisha edhe diçka për të shtuar zoti Veziu, se është kënaqësi që u lidha me ju, po bëjmë 16 muaj pa u paguar. Kemi vajtur ditë për ditë në punë dhe akoma vazhdojmë të jemi pa pagë. Ka ardhur zoti kryeministri. Si 16 muaj pa u paguar? Do mili pagat e prapambetura dhe do mili rogën. Dhe ne akoma vazhdojmë pa pagat. 16 muaj janë të prapambetura dhe janë rogat aktuale? Në gjithë to rogat aktuale tani që ka marrë kjo firma tjetër. Në të gjithë thotaj. Rogat e prapambetura, pra rogat e prapambetura. Ne akoma vazhdojmë pa marrë asi rogë. Pra një vit e gjysë nuk keni rogë? Jo, jemi pa bukë zoti Veziu. Jemi pa bukë dhe një gjë. Zjarfiksja e Balçit, e Armos, jo e Balçit, zjarfiksja e Balçit, ka bërë të papare të pamundër. Dhe ne akoma vazhdojmë të rrim si të poshtëruar, pa makina në gjendje, pa ambulanta për transportuar të lënduarit, pa uniform. Thotën, jemi shumë keqë, ndihemi shumë keqë. Zoti Lazar, faleminderit edhe që ndryt. Si? Garantoj që nuk do ta pushojmë. Jo, unë se garantoj do të ta pushojmë, po ky është deklarim publik, do ta pushojmë. Po e pushuar në Zoti Veziu. Jo, zoti Mala i tha garantoj që do ta pushojnë nga puna me që foli për rrogën. Po besoj ky është denoncim publik, ruhet, po. Zoti Veziu, do ti pushoj unë pushuar apo? Nuk ka punë të pushojmë, ne themi të pushojmë. Kjo është në fakt është për të qeshur, megjithatë vjen shumë keq edhe solidarizohem me ju zoti Lazar për këtë gjë. Ka diçka zoti Mijaj? Po, vetëm po. Në kontratat 3 mujore që janë bërë të gjitha nuk është marrë përsipër nga kjo shoqëria tregtare. Kështu quhet kjo, shoqëria që ka marrë tani.